Besoj që eksperienca ndryshme, djem cilë se ki paramenu që po të vinë 2 natës, 3 natës. Si kur jenë ardhë ata mas pari, se kem besu, se kem ditë ka vjen dikush provokim a diçka, si atër i kum thonë Astritit, Astrit, mos o kur ardhë herën e parë Zahjetu, mos është kush, kështu jo, këta nuk jenë të këtuhit, nuk jenë të këtuhit, që shto, atër ja ka nisë për e tjerë, 95 në u si o marrë me ta, i kem prit, i kem përcjell, na mo të knaqun jemi, për mu me espreson nuk e, se kem një, vis jenë, kanë kalu mirë, nuk jenë ra në prit, jenë do të knaqun, prej nesh mos mi tradhtor, mos mi qitë, kem rreziku gjithqysh. Kem rreziku krejt soba ishe mush në arme, kishe ko një forë duhonit aty, e mush në arme, kur vishin të në ato arme, 16 vjetë, ato me kual, mon nga zebishi me kual, mos mu pasi ata u dallojshin Shqipnis. I pritshim, i përcjellshim, vishin natën të lagun, të bon uj, u duh kemi ndru, shka kishim tesha dhe na nuk kishim atër, nuk kishim si sot, nuk i kishim të në ato sende. As maqinat lami. Jo, as maqinat lami sa san, mi e dhonë tesha të Astritit e djalit tjetër, gjemë, shka kishin këtu, e mi vesh, dikush rike që ashtu në dishka viq, e mi u qu teshat e mu mlu, e jargona ato sende, e mi la natën për jashtë. Po ku halli ku mi tjerë. Ha, që mu po, mos mu po atë. Mos mu po, e zër, o shka hekshi me mi tjerë, mi, bo, me bo bukën kur vishin tashti në gjysë natë, vish kur i nishim si erdhen, si leshkin qetë kur i nishin ata, si ky ju ka thonë nuk du më as ka të vini prej atje, as prej kojt me ditu në. Shpine dini, vini. Shka do më ndodhë, jo ditje, diçka jo, edhe u qëshim të lodhur në ata e prap dikuj tamël, me vlu tamël mi qitë, dikush shaj, dikush ato, atër mja nisëm e ba bukën natën. E mi Dy natës, tre. Dy natës, një, në dy, bënë bukën e ktheju buke, bishin atër pleshin, atër mi ba apet për mëngjes, atër gjithë ditën mrena në këtu ata dyrë të mshel ne i majshim. A po, a? Kush vike djerë na burët mshel, e majshim, thëshin, ky i vështirë, thëshin, s'po i len familjen e vetë vish me derë të mshelun. Dhe kur vike dikush dalë shaun edhe më konë ky këtu, kush është, me ditë, a, që shto, jo, që është derë mshel, më ka mësu kur e konë ky në punë, thësha, më ka mësu dora, shkoj ke në sabah, me mshel derën, e ke marru, që shto, s'ka mujtë kush me na i zbulue. Mas, që she prite humbjen e Zahirit, një djalë që ka kalu ka durët e tua. S'ka marrë. Ku i nërë ta me Ilir Kunoshecin me atë Shaipin. Shaipin, Iliri nuk dike as mu, qysh mu sjell. Veç i që i kështë në të vend, jo kujtoj ke ajo biografia e tine, ka e në kone, ka qysh i krejt, e tha si, gati si i kem humbë shpresat. Mas shku një Zahirit. Qa që vlerë ka pasë. E, shka mi bo? Te që aty ka pasë. Ka dhonë kontribut jashtë zakonshëm, ai e tonë tjertë. O, ka qenë vështirë besoj me majt këtë Mshefcina. Mshefcina, a? Po, valla, vështirë, vështirë në konë. Na jena largu edhe pej ilakeve. Që? Si kem prit mirë. Me kast? Me ilaken tonë. Po, dhe me kast e keni bu atë? Me kast puna mos më ardhë. Po. Se ishtë soba plot. Më ardhë me një aty, shka mi thonë, mëse një këtu, del aty, më në të mëjke. Me ka tonë, e gati si jem në vetë mue, vetë, veç vetë. E ka pas sukses ajo. Se s'kanë mujtë mi, bile, është interesant për krejtë të këta katonin që s'ke mujtë me izbulu e me ditë se. Ata se kanë marrë vesh Ja. O konë një jasharve, ke arë mu mjeku dhe në Shqipni, thash, po, 9 saati gati u më thash e s'kanë shku, ka lujnë me të. Ha, dal, t'jo kjepi. Thash, jo, se na prish rrugën, thash, nëjna. Zahiri o konë. Edhe Iliri, farë djali, ma shohë. Ton. Secili e ka pas atë vlerën e vet. Sa është dhimbje me ty, për ty, edhe për familjen, kur i sheh që këta djem një ka një Shkun. Po shkujnë. Po. A ka qenë forcë, a ka qenë një dhimbje e madhe? Po dhimbje e madhe sa dush. Su, na jena kun mësu me këta, sikur me konë antarë të familjes. E kun pas një zile, bojke të madhe, e kun pa marrë në fabrikë, më ku punoj këta. E thash mos i bini mo, se unë i ke krejnë shish, mon ku i bishin. E heka ato, thash mos i bini, drejt hajdi soba kona nejna. Derën e ka pas anej, e nuk i ranë mo, e e nardhë pa thirë, qanë si në shojshim. Kështu se nuk unë zbulejke kurgjo se a erdhen, a shkun, a kem kalu Erenikin këtu, Ty ju dath e ty hi. E, e kini ngjarjet e te Ereniku këtë? Po. Një automatik i, i, i familjes Jashari, ha? A ka qenë ajo qështu? Jenë ardhë ata pej me ngarkesë, një 18 jenë konë. 18 djem? 18 djem. Po. Jenë ardhë qëtu, ku jenë ardhë atje, Te ura janë frigue se janë mësën policia te ura ka i presin, se tjetër ka s'kanë ka me dalë. O hi ky Besnik, Isa Dreshaj, o hi në Erenik me trupue, e me dalë te ura me e kqyrë a ka policia. Ku hi aty një 3-4 hapa e ka fshi ujt. U konë ka e mytë, po fati tine u kapë nëpër do dege ka dalë. I kanë njonë një dy kutinja të ati Golinovit. Begë në stom, po ku erdhen këtu, shka kam, shi o konë, shi o konë si s'ka pas vend tyne si s'o konë i lagë. Ku i ardhë këtu, i kanë hekë çizmet në korridor, veç bëke ujtë, vu, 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 sikur me konë ka, ka derdhë me kandë. E kanë kallzu si qështu qështu i kem leon te ura. E thash shkojmë, se unë e tujtë mi, mi mlu edhe mi, edhe mi lujtë pej venit. A, po, jena shku e ke marrë, ata i kanë marrë ato dy kutia, Bukur të rana dhe ato, unë e ku marrë ato si nëhet kë mitrolezin ta, e marrë qëtu nëpër lloqe, nëpër këtu, jem hi mrena. Ku jem hi mrena, jenë ardhë Rexhep Selimi, edhe ky Ise Ndresha jenë ardhë pej Stuble, drejt me Ponoshet. Kanë thonë, na u ka prish kerri, o, metë në rrugë ato, qontat e plot, ngarku shumë, pej Tamajet. E, o konë edhe lahia, e kanë lonë lahin, e ka shti n'mal, e ka prit lahia. A, kush po shkon, kush po shkon, thash tonë rrini këtu, unë e shkoj. Edhe shku e more? Ja, e mora. E morëm Lahin, po. në traktor, e morëm ato, bili tha lahia i vanove, bre, po thash, po thash ka po i ma shpejt s'muj, ju më rri, tha stoti. Erdhëm këtu, edhe e morëm atë Golinovin, e i këtu ujtë, e përcjellëm për Te tu Jasharët me shku. Edhe ai Golinov te Jasharët deri ditën kur... Ditën e fundit. Ashtu është. Muja ardhë ku nis, ku ka kërsit tu Jasharët atje. është ardhë këtu, boro konë. Një disa orë i ka bo pej Shqipnie deri këtu. E i ka pru do arme, në veti treti, ai katër, o konë. Masanena ka najt pak, ka thonë do bukë se jena, jena lodhë nëpër borë. Në atë kohë ish ka dy sahate, a tre, që, ku me mujtë me ba përgadit, U çu plaka e përgaditi do bukë, kanë hongër bukë, I ka marrë Agroni ata nesrit e i ka qitë. Rreth Ernikit e i ka qu, dej për të Smolice. Masnej, jem shkue, e kem marrë atë kerr, e kem largue prej aty. E, jo. Çka ti bash? A vështirë. Me pushu pa? Po, po, ja. Po, po. po. Ja, ja, me kështu s'ko mu. Ja. Hajtë. Hajtë se edhe me konë gjallë kohën na këshim bo pashallohet. Ja, bëre më konë të mirë. E që ty në valla. Kanë vujt, kanë vujt tepër, kanë vujt. Po e di, e di, po do të... Su më konë antarë të familjes, ashtu i në kanë.